dua t'i drejtoj një thirrje publike dhe në emër, tuaj të gjithëve ju. Zoti Basha, ju lutem shumë, jepini fund marrëzis, jep dorëqje një minutë e më parë. Çdo minutë e jotja është, i jep oksigjen korrupsionit, i jep oksigjen varfërisë, i jep oksigjen e Tiranës. Zoti Basha, jep dorëqjen, ruaj një fije dinjitet për veten tuaj. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Mund vijoj me pjesën e dytë të foltorës, ato të bashkëbisedimit. Ju lutem. Nuk e lejojnë me dhënë dorëheqjen, po do ta heqim. Nuk e lejojnë. Heqim, shprejnë.